Djenën lokalet e Shoka Agimiu promovua romani Këneta Vdekjes të autorit Mackensen Bungo. Për biografin autorit tashmë të ndjerë Bungo falen Astrid Tota. Mackensen Bungo ka filluar të botojë që kur ishte nxënës në shkollën normale të Elbasanit, gjatë kohës të diktaturës dhe për arsye biografie nuk i u lejua të botojë. Mbas shëmbjes së saj, ka botuar në organet të ndryshme skica, tregime, artikuj publicistik, biografi dëshmorës, poezi dhe poemën Varret, kushtuar të pushkatuarve nga diktatura pa gjyqje. Ka botuar këto vepra të plota, Këneta e Vdekjes, roman, mesazh kushtuar martires Musine Kokolari, Abbas Kupi, monografi. Kurse kumtesën për krimtarinë letrare të shkrimtarit kishin përgatitur profesor doktor Sadri Fetiu, Sabri Bresa dhe Berat Batiu. Për shkak të titullit pra interesant, Këneta Vdekjes, që përngjan, jo vetëm si titull, po dhe me lëndën që trajton, dhe për shkak të skenave të përngjajshme masive që i gjejmë dhe të romani i Fatmir Gjatës, por në të kjojë, kuptohet me një anë tjetër si një antipod i romanit Gjatës. Romani i shkrimtarit Mackensen Bungo, Këneta e Vdekjes, më këthen në kohën e djalirisë studentore. Pikrisht, kur pa i leqisja romanin e sapo botuar të Fatmir Gjatës Këneta, duke qenë të uritur për lezim, aso kohën, me qenë se mungonin librat në Shqipe, ne disa student të thuaj se e glabruan librin me rallë, e lexonim kështu, njëri pas tjetrit. Atëherë ishim shumë entuziast dhe si duket mu nga kjo nuk arritëm drejt të kuptonim luftën e egrë të klasave në Shqipëri, të cilin e mirnim si një vatër të përvarimit të kohës,